Donald Trump me deklaratën e tij të kuptohet se nëse ndajti vendoset ndonjë mas arresti në Shtetet e Bashkuara mund të shpërthejnë revolta, siç u shpreh vetë ai në një intervistë për Fox News. Mendoj se do të jetë e vështirë për publikun ta pranojë. Vjen në një moment dhe ka një pikë përmbysje, tha ai, se për çfarë pikë përmbysje bëhet fjalë konkretisht, Trump nuk e sqaroi, por mbështetësit e tij kanë precedentin e mësimjes së Kongresit në 6 janarin e 2021-shit, kur ata hynë me dhunë për të bllokuar seancën e betimit të demokratit të sapo zgjedhur president Joe Biden, pasi Donald Trump e konsideroi të manipuluar rezultatin e zgjedhjeve të nëntorit 2020, që detyroi të ndërpriste qëndrimin në shtëpinë e bardhë. Javën e kaluar, gjykata e New Yorkut e shpalli atë fajtor për fshehje të pagesave nga fondet e fushatës për të bërë të heshtë aktoren e filmave për të rritur Stormy Daniels për aferat seksuale të dikushme me të akt të cilin gjykatësit e konsideruan vepër penale. Organizatorët e fushatës Trump thonë se brenda 48 orëve pas dhënies së dënimit u grumbullua një shifër rekord prej mbi 70 milion dollar fonde shtesë në fushatën e tij presidenciale.